Shkolla e mesme në qendër të Beratit prej disa vitesh ndodhet në gjendje të rënuar e mbuluar nga lagështira. Tavani i shkollës Babdut Karbunara ka pësuar çarje dhe muret ka nisur të shemben. Gjendja në të cilën ndodhet godina trekatshe e gjimnazit në Berat është ndërruar në një rrezik për jetën e nxënësve. Në periudhën e dimrit mori pikon edhe suvaja fillon dhe bie pak na pak. Kemi kaluar pak vështirësi për arsye se suvaja gradualisht ka rënë. Po, ka pasur momente kur ka rënë suvaja dhe ka pasur disa dëmtime. Në periudhën e dimrit fillojnë të ketë problematika për shkak të lagështirës dhe në ditët kur bie shi, pjesa e tavanit e cila duket fizikisht që është e dëmtuar fillon të pikojnë. Për ne është shumë e rëndësishme ndërtimi i një shkolle të re, jo vetëm për ne, domethënë që tashmë jemi maturantë po largohemi, por për të gjithë ata breza që do vinë. Drejtori i këtij gjimnazi, Lazar Palla, thotë se pas kërkesave në bashki për rikonstruksionin e shkollës, ju është premtuar nga ky institucion se ajo do të rindërtohet vitin e ardhshëm. Ka pasur probleme në lidhje me katin e tretë, me tavanet e katit të tretë, me lagështirën nëpër klasat e katit të tretë. Gjithsesi, ky problem është ngritur në institucionet vendore, ku si vjet, në ditën e parë të shkollës, ne është dhënë lajmi dhe ne e kemi mirë pritur të lajmë, falë bashkisë Berat. Shkolla, vitin tjetër, është vënë në plan për të rindërtuar, për të ribërë, dhe ky lajmë në gëzon shumë. Edhe pse kushtet e saj nuk janë as pak të përshtatshme, gjimnazistët do të vijojnë të zhvillojnë mësimin në këtë shkollë deri vitin tjetër, e sidomos tashmë që dimri po afronë.